kemi filluar si kompani trektare në vitin 1990 si Pira i Tred dhe atëherë kemi, kemi pas si përprimtari shqitjen e pijeve. Atëherë kemi parë se shqitet së gjukur shumë dhe kemi vendos të hapim një mishtore, nuk kemi vendos të bëjmë një shka ma shumë. Mirë po, ashtu rëthanat u zhvilluan që ne filluam me një mishtore të thjesht me prodhim përprimtari në vitin 1992, dhe e, filloj zhvillimi i kompanijës, fillimisht e, si kompani familjare, të punësuar nga fami, familjarë, dhe më thonë nga unë, baba ime dhe vlaj, dhe më pas filluam të marim dhe punëtorët e tjerë. Nuk e kemi imaginuar se vjen ditë sigur kjo, po kretë ajo që ne kemi bërë ka qenë, nuk, nuk kemi heqë urdorë asë në zhvillimin e kompanisë, dhe që nga fillimi ka qenë një farë disponimi se të gjithë fitimin, edhe pse ka qenë një zakoni shumë i vogël, e kemi investuar për përmisimin e mjetëve dhe kushtëve të punës. Sarë është paracitur nevoja për një punëtorë të ri, nuk kemi hezituar të aponsojmë një punëtorë të ri, dhe kemi pas motiv shumë të matë të cilin motive dhe sot të tje e kemi, që sa ma shumë njerës të angazhojmë, sa ma shumë njerës të punësojmë, të bëjmë qka të bëjmë që të mirën që në ka dhuruar i mabit zotë të andajme të tjeret ka qenë pritshmeria juve në fillim, dhe të të pas lutët, pas vitit në atë a ka qenë kjo pritshmeria që fillim sot e keni edhe zëtroni? Jo, nuk ka qenë. Ne kemi filluar, kemi vazhdoar punët të cilën kemi pas para luftës, kemi pas diku 8 punëtorë para luftës, kemi filluar me 7 punëtorë pas luftës, dhe kemi mënduar se do të kemi një prodhim solid, ashtu për funksionimin e 7 shtatit punëtorve, një kompani të vogël e cila do të nga kryon të ardura për e, ekonomike për familje, familje tona dhe të atyre punëtorve të cilë ka punuar. Mirë po me zhvillimin e ekonomisë kosovare paralele dhe ne jemi zhvilluar. Filimisht në është dashur shumë të ngrisim kapacitetet tona se përket teknologjisë, se për punimin të mishit. Me pas kur kapacitetet tona arritën të jenë në nivel të teknologjisë, atër kompania u rritë dhe kemi pas shumë mangësi në menagjimin e situatës. Pas i që unë kam qenë, kam studiore elektroteknikën, nuk kam qenë në ekonomi, dhe atërë u paracit nevoja për të mëndërmarë hapat e tjerë sa i përket menagjimit e kompanisë. Po në mes të asaj të punësojmë një menagjer për të menagjorë kompani dhe në mes të asaj që të menagjojmë vetë, atëherë ne kemi vendosë që ti ngrisim nivelin ton edukativ edhe ka ona ekonomike dhe më thonë dhe edhepse nuk jam, kam qenë në drejtimin e ekonomisë, Universiteti i Danubit i Austrisë më ka pranuar të jem student i studimeve master të administrimit të biznesit internacional. Dhe kam vazhduar administrimin e biznesit e kam studuar në Krems të Austrisë, dhe kam arritur të ngrejë kapacitetet e mija për menajimin e kompanisë. Ka qenë një përvoj e imja jazakoni shumë e madhe, nga cila përvoj nga 36 punëtorë që i kemi pas atëherë kur i kam filluar këto studime, kur i kam baruar studimet, ne kemi pas afërsisht 80 punëtorë si kompani. Sa i keni plët uh, prodhimet një që sot keni? Përveç të gjupës, pashtetës dhe salamës, sa janë produktet të taj? ne kemi ofërsisht 50 produkte cilat për momentin i prodhojmë në kompaninë tonë. të gjitha këto produkte i kanë karakteristikat e veta, pse janë produkte shumë të nxajshme dhe janë si motra, ne kemi afërsisht 50 dhe mendojmë që për ato këto 50 produkteve, disa produkte janë produkte cilat ne i prodhojmë për kompani tjera i prodhon kompanija jonë, po janë në emër të kompanive të ndryshme të tjera, që i kemi me kontrat, që i thënë në anglish private label products, dhe më thonë ato produkte i prodhojnë për ata. Ka afërsisht 50 produkte cilat ne i ofrojmë në trek. Dhe për të gjithë këto produkte që i ofrojmë, ne kemi, një, kemi arritur të kemi një kontrol jazakoni shumë të lartë, në nivellë të lartë dhe një cilësi shumë të lartë të produkteve. Normal se të punon me produkte ushqimore, përherë ka rëzik shmerit të madhe dhe ka probleme shumë të mdhamë, me aplikimin e standardeve HACAP, fidimisht, tani edhe ISO 2018-2020, kemi arritur të ngrem aqë lartë kontrolin e produkteve, sa që po thuji se nuk kemi asë një reklamacion të vetëm që në bënd të ndihemi shumë krenar dhe shumë komot për këtë aspekt. E, kemi e, një konsumator në Kosovari cili e, nuk ka shumë një në lidhje me konsumin e produkteve, mirë po e, rjetët sociale neve në, në mundësojnë shumë të kemi qasje e, të, me konsumatorët dhe të kemi edhe pytje nga ta. Shumë shpesh kemi pytje të cilat për ne jenë ndoshta shumë të thjeshta dhe shumë banale, Mirë po, që konsumatori nuk është në gjendje të kuptonë se produkti a është produkt final për të konsumuar, apo duhet edhe ndonë i trajtim tjetër të i produktit. Kështu që, po them, jemi, kemi arritur një nivel jazakoni shumë të lartë dhe reklamat janë kretë minimum. Po thuj se për këtë gjashtë mujorë të parë, këti viti nuk kemi pas asë një reklamacion se për këtë cilësi se produkteve. Basha dhe nduk u ta me bo pytën tjetër, sa so ka ndiku pandemija në përdhe kemi po adhe lojme të dhe media tjera cilat kompanija me ka në drejtimin e ju e ka rrit taket edhe pove me 13-14 për fundohet. Qysh arritet me bo këtë në këtë politikë? Gjatë pandemijës kemi pas luhatje të ndryshme. Kemi pas luhatje kur kemi pas punë shumë, po edhe kemi pas horë për pagesën e fakturave në një është afati më i lartë i fundit është 55 ditë. Nëse një kompani merë malë, një kompani tjetër edhe nuk e paguon malën që në 55 ditë, atëherë inspektori e, i shtetit e dënon kompaninë, edhe detyron, e obligon me i bo pagesat. E, po, në basë ligjit të trektise brendshme, në basë produkteve të ndryshme, bënë edhe afatizimi i tyre për pagesat ndryshme. Kur flasim për produktet mishit, janë produkte cilat konsumohen në suaza ditore dhe shumë shpesh kemi furnizime edhe ditore në përmarketa, atër normal që ato duhet tjenë ma fatë korë më të shkurt. Po nëse folim për tekstil ose teknik të bardhë, dhjetë se afati i kohor për pagesën e tyre duhet jetë pak më i gjatë. Dhe me ndojmë se edhe Kosova ka nevoj për një licit të tilë i cili dhe të ndimon të shumë zhvillimin e prodhimit vendor. Me zhvillimin e prodhimit vendor dhe të hapën vendet të reja të punës, kjo është shumë e logikshme dhe atër dhe të ketë punësim i cili për momentin është atë shumë i nevojshëm, atë shumë dhe më thënës, sa që po më duket mua se institucionet e tona nuk janë të vetishme se që farënësie ka të hapët një vend, vetëm një vend, i punës për të punësuar një punëtor të rinë. Ku duhet me u koncentru më shumë shtete apo për institucionet, përgjeset të, të shtetit, për të dojnë ndim si do mos biznesit të vajtë? Ne, saj përket biznesit tonë, ne kemi pas problem përher me taksat në lëdën e parë. Besoni edhe në ditë sotit edhe pse është viti 2020, ne e ndë kemi taksa që paguem në lëdën e parë, përshkëm edhe kemi taksë që paguem në kënaqe të konzervave. Ndërsa, këna që produktet e nxashme që vinë nga vendet e ceftës, po tani edhe nga bashkimi evropian, nuk paguin taks. Edhe në këtë drejtim ne jemi, dhe më thonë, vendin tonë jemi misafir. Nuk jemi trajtuar si kur me qenë vendas. Ne trajtojemi si misafir. Ne duhet të trajtojemi njërë dinitechme se pa ku jemi të barabart me, produkte, me firmat të tjera që eksportojnë produkte në Kosovë. Këtë institucion të tonë nuk e kanë bënë, është shudishme. E dyta, shumë shpesh kemi dërpërre të energjisë elektrike, është një jo seriositet shumë i madhë, Energi elektrike pa, pa kurfar farë paralajmërimi neve në ndërpritët, ose në ndërpritët me paralajmërim se ka me pas punime 4 orë ose 6 orë ose ma shumë. Mirë, po në realitet kemi dyshime se ato punime po bëhen edhe është shumë e pa kuptushme kur ne kemi bërë privatizimin e distribuimit të energjis elektrike për të pasur 24 orë energji elektrike e në fakt e kemi bërë privatizimin me një shmim shumë simbolik edhe nuk e gëzojmë atë privilesht të kemi furnizimi 24 orë. A industria pa energji elektrike, pa infrastrukturë nuk funksionon. Edhe kjo në ka kushtuar shumë. Besoni që që nga mbarimi i luftës dhe rimësot, ne, neve në ka kushtuar në bitë gjysë milion euro, energjia elektrike, cilat i kemi investu e jashtë, dhe më thonë, e, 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 e furnizimit të regullët, duke bler agregata, duke bler naftë, për të produar vetë energjia elektrike. Sikur ne mos kishim investuar në energjia elektrike, duhet të kemi parasysh se do të kishim pas më shumë punë të punësuar. Nuk po thëmë vjetë, një zetë, tri vjetë, po se nuk u jam në gjendje ta parashikoj, po një numër të konsideruar të punëtorve do ta kishim këtu të punësuar, në që nuk do të investonim ato mjetë në energjin elektrike. Sa është numër që kene aktualisht punëtorve edhe nëse kishme ka me koncentrume qoftë ministeria, qoftë edhe vetë ekzekutivi, mërënda një vitë, që dhe kishme qenë suksesi kompanisë me ka? është shumë delikate situata dhe parashikimet janë të pëthujset e pa mundshme në këtë situatë. Ende ne nuk e dim se kur të të kryet pandemija dhe nuk e dim se qfar hapa me te do të marim. Ende nuk e kemi të ditur sa do të vjen diaspora këtë vit në Kosovë, apo nuk do të vjen. Ose nëse nuk vjen, a do të dërgonë në remitenca prapë, a do të kemi ato remitenca që kemi pasë, ose nuk do t'i kemi. Edhe pse nuk e di e pse remitencat nuk logaritan në GDP në vendit tonë, mirë po GDP-a vendit tonë është të përbërë, edhe nga remitencat e, e vendeve e, të huja që vinë nga bashkadetarët. Sa ato jënë, si të themit, të ardhura nga turizmi edhe të ardurat nga turizmit duhet të futën GDP. Dretë për dretë në bruto produktin vendorë ndikojnë e, bashka Dhe në qëse bashka nuk vinë ose nuk dërgojnë mjete, atyre situata do të përkeshësot. Edhe pse 6 mujërën e parë ne kemi pasë rritje për 5%, 6 mujërën e dytë ndodhë të kemi rranje për, për 5% e, qeveria jonë është shumë me pa e, e pa aftë, jo në të mënyrën të themit e pa aftë në mënyrë intelektuale, mirë po në mënyrë materiale, ne nuk kemi fuqi bugjetore për të përpalluar krizën e kriuar nga COVID-19. Qeveria njerë ka dështuar të përmbush obligimet të cilat i ka marë, se kur ti një kompanije ndalon të punon, ose një restorane, ose një, një, një firmë, ose një autoshkoll, e ndalon të duhet të jeshtë i gachem që t'ja kompenzon ato humbjet të cilat i ka pësuarë qeveria jonë ka dështuar në drejtim dhe edhe, nuk refuzon se do t'i kompenzoj, po kur, po vlera e, e paras është në kohë, shumë eliminonin pasojat nga e, kriza është kaktuar nga COVID-19. Së funde kemi po një lajmë që prodhimi i nishët të mekës e, e ka ma licencën në ndërkomtare në, në pra lejoa që të dalëve jashtë për të Kosovës. Spari si një ndi edhe pak në ndy, e, dhe, paka shumë në të regu që shka orë kjo përveç punë e se përgujdesit. Kjo lajmi nuk është, do më thonë, kësisoj, e, lajmi është i mirë se Kosova është listuar në listën e vendeve të treta për eksport në Unionin Evropian. Pas i deri me tani nuk ka qenë listuar. e listuar. Dhe ne kemi qenë në procedur e sipër me një firmë austriake, me inspektoratin austriak, për licensimin e kompanis për eksport në Unionin Evropian dhe në barë botën. Dhe ne jemi në procedurës i për, endë nuk e kemi marë licensën, jemi në procedurës i për kompania austriake, shërbimi veterinar austriake ka përcaktuar një auditor nga Čekia i cili do të djenë dhe do të na auditon. E fazën e parë të, të inspektimit e kemi kaluar, ajo ka qenë vetëm dërgimi i listës makinerive cilat ne i posedojmë dhe vitit e prodhimit dhe gjithashtu edhe fotografive nga firma, nga ato materialet cilat i kanë pranuar nga ne, gjithë shka është në regull, dhe tani ne të rastis që ta kemi një objekt të ri që do të futim në përdorim, dhe objekt të ri nuk është i gatshëm, të inspektohet pasi që nuk i kemi fut në përdorim. Në moment që ne do të fusim në përdorim, atër do t'ja bëjmë kërkesën që ata të vinë edhe fizikisht në inspektim të objektit, ashtu që ne të listohemi në listën e kompanive të cilat kanë drejt eksporti në Union Evropian. Mirë po, prapë se prapë, edhe pse Kosova është futur në listën e vendeve të treta për eksport në Europë, prap ka një procedur deri ajo të listohet në web e shërbimit veterinar evropian, ku Kosova do të ketë pjesën e vetë. Duhet të spjegoj një për publiku në gjërë, se deri me tani, ne nuk kemi pas drejtë dhe tranzitin në Unionë Evropianë, atë vazhdojnë të mos kemi. Se për këtë produkteve Kosovare, ato mund të eksportuar në Zvicër, Zvicëra i lejon të eksportohen, mirë po përshkak të transitit në për Evropë, ne nuk kemi mund të eksportem për në Zvicër. Sepse kure bën aplikacionin, tani aplikacioni është një formës elektronike dhe bëhet online, kur e zgjatë shtetin, aty nuk figuron Kosova dhe nuk mund të bon për zgjatën nga cili shteti po e qonë tranzit për Zvicar. E presim që shumë shpet, brenda dy mujve, pas miratimit që e ka bërë Komisioni Evropian, të listohet aty Kosova dhe se parit neve të nalejo tranziti për eksport në Zvicër, me pas edhe për eksport në Unionin Evropian. Ka shumë në vërshën fazën kur qëveria ka marrë vendim që orenan të bëjë si ojë policore, është edhe pridojemi. A ka vështërsi kjo për juve si kompani edhe a, ku është momentalisht Kosova situatën e pandemis me, me produkte e veta? A ka rëzik me dështu nëse vazhdojnë kjo, me thona është të këtë gjëmi qeverisë mës me u angazhu shumë për me i përkra prodhime të vendore? Ekonomia është në rëzik shumë të madhë është gjdo hapë që po bëhet për kufizim televizjes, është hapë i rëzikshëm. Ne nuk jemi ekonomi e fuqishme, sigur të shteteve të zhvilluara që mund të përbalojmë. Ne mund të bëjmë hapat e tilë të cilët mund të kënë pasoja shumë të rëzikshme për ekonomi në tonë. Besoni, as pak nuk është ma rëzikshme situata e varfrisë skashme se sa situata nga Covid-19 jetë ma shumë mund të ketë të vdekur nga varfëria e skashme se që po vdesin nga COVID-19. Mirë po, vdekja atyre bët në mënyrë të papar, nuk shiet. Ajo bët në mënyrë graduale, në mënyrë sistematike. Ata nga mungesa mjeteve, edhe ushqimi nuk e kanë të regullt, edhe kontrolin shëndetësor nuk e kanë të regullt. Dhe normal që rezultati përfundin edhe i vdekjes e tyre mund të jetë COVID-19, mirë po, realiteti është se ata vdesin nga varfëria. Do të qeveria ta ketë shumë parasysh këtë situatë për çdo vendim që e merr dhe çdo hap që e merr qeveria, çdo kufizim që e merr qeveria, duhet ta ketë një buxhet ta përkrah. Mendoj se më shumë sa i përket krizës së COVID-19 dhe mbrojtjes nga ky virus, duhet ta ketë individi si individ të mbrohet çdo individ për veten e vet dhe të ngritet pak më shumë vetëdia qytetare për të mbrojtur nga ky virus sa që po mirën hapa për kufizimin e punës.